Rikthehemi në ditar me fokus zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente për shkuar më një herë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Yuri Kasapi. Është parandaluar tentativa për vjedhje një banke të nivelit të dytë në kryeqytet përmes tuneleve të nëndeshme. Yul, çfarë ka ndodhur dhe si është rënë në gjurmë të kësaj skeme? Po, Denisa, faktikisht CNN gjiroi gjatë pasdites së djeshme në mënyrë ekskluzive të gjithë operacionin e policisë sa i përket njoftimit që ata kanë pasur për një tentativë të mundshme grabitje të një banke të nivelit 2. Me një herë, gjatë pasdites së djeshme, efektiv të policisë të krimeve ndaj jetës, por edhe hetues të tjerë mbërritën pikërisht në bulevardin Zogu i Parë, fare pranë kryqëzimit ku ndodhet dhe Ministria e Drejtësisë për orientim. Siç mund ta shihni, ka ende efektiv policisë të cilët vijojnë të jenë vendngjarje. Gjatë pasdites së djeshme u kryen të gjitha veprimet procedurale, të cilat zgjatën për rreth 60 minuta, ku efektiv policisë në këtë tunel i cili shoqëron të gjithë bulevardin Zogu i Parë, është tunel nëntokësor, ndërkohë që me sa duket persona të cilët ende nuk janë identifikuar e kanë shfrytzuar atë për të krijuar të tjera dalje të cilat do të çonin në një bankë niveli 2 e cila ndodhet fare pranë zonës. Fillimisht u fol për një pistolet ose për një ngjarje kriminale, kjo edhe për shkak se gjatë pasdites së djeshme kishte efektiv të seksionit kundër personit dhe kundra jetës, pra drejtorinë e policisë së Tiranës, të cilët me piketa filluan të nxirrnin dhe sende të ndryshme pra nga brendësia e tunelit, por njoftimi zyrtar i kësaj pasditeje të policisë së Tiranës flet se kemi të bëjmë me një tentativë të mundshme grabitje të një banke të nivelit 2. Nuk ka asnjë person dyshuar, të paktën policia ka marrë gjitha gjurmët e gishtrimve apo dhe sendet të cilat personat e dyshuar pra kanë bërë të mundur hapjen e tunelit. Rikujtojmë që i gjithë bulevardi Zogu i Parë ka tunelet nëndeshme, ndërkohë që personat ose grabicit kanë tentuar që të hapin rrugë të reja për të shuar drejt e në bankën e nivelit 2. Duket si skenar filmi në fakt, Yul, po sa ishte arritur që të depërtohej, të gërmohej? Mund të flasim me metra për shembull? Sa metra kishin avancuar? Atëherë ne nuk mund të flasim me metra se sa kanë avancuar, pasi Denisa, e gjithë zonat, pak në pjesa kryesore e rrugës e bulevardit, ka tunel, është pjesë e një tunelit madh të nëndeshëm, por me sa duket grabicit kanë tentuar të depërtojnë në anësore pra të gjithë tunelit të nëndeshëm për të shkuar pra në bankën e nivelit 2, por policia është sinjalizuar nga qytetarë. Rikujtoj edhe një herë se ka qenë një qytetar i cili ka sinjalizuar policinë që ka persona dyshimt pra të cilët futen në brendësi gjatë orëve të natës, që futen në brendësi të këtij tuneli, por fatmirësisht gjithçka është parandaluar dhe ky është një nga rastet e ralla ku policia parandalon. Kemi pasur në historikun e tuneleve dhe tentativa tjera të ku është tentuar hapje e tuneleve për të futur brenda në burg dhe që një i burgosur i njohur të dilte pra nga burgu 302 në Tiranë, po edhe ajo një tentative dështuar. Kësaj herë tuneli me sa duket është përdorur për të grabitur në bankë. Çfarë janë gjetur në brendësitë saj? Janë gjetur vegla pune që të lënë përshtypjen se vërtet është punuar për të hapur tunelin për të gërmuar më tej? Atëherë nga pamjet ekskluzive të CNN që solli operatori unë Steven Meshini gjatë pasdites së djeshme, për gjatë gjithë kohës efektivet e policisë nxirrnin objektet ndryshme. Nuk mund t'ju them me saktësi nëse bëhet fjalë për sende apo të cilat kanë shërbyer për hapjen e tunelit, por me sa duket janë sende të cilat policia i ka gjetur në brendësi të tij. Fillimisht, siç ju thash, u fol për një pistolet e cila mund të jetë përdorur në ngjarje të ndryshme, por policia ka përdorur këtë version, kjo edhe për mos zbuluar pra sekretin hetimor dhe për të grumbulluar të gjitha provat e nevojshme të cilat gjenden në brendësi të këtij tuneli të nëndeshëm. Rikujtoj një herë, është tunel i cili siç mund ta shihni, këto besoj janë sendet e policisë së shtetit, të cilat kanë punuar pra në brendësi.
të tunelit, por si që thash, bëhet fjalë për një tunel të nëndeshëm i cili përshkon, nuk e di me eksaktësi se sa përshkon bulevardin Zogu i parë, por me sa duket grabicit kanë tentuar që të hapin rrugë të reja në anësore pra të tunelit, ku ndodhet dhe banka e nivelit dytë. Mirë, faleminderit ju për gjitha detajet. Nëse do të kemi edhe të tjera zhvillime në orët në vijim, do të rilidhemi përsërisht. E kolegu Jurka Sapi me këtë raportim nga bulevardi Zogu i parë në kryeqytet.